Pas funksionalizimit të ndërmarjes publike, Tetova Transport tashmë është duke u punuar edhe në lokacionet prej nga do të fillojnë autobusët të qarkullojnë. Sipas vendimit të Këshillit të Komunës së Tetovës, peroni dhe përfundimi i qarkullimit do të jetë stacioni autobusëve, ndërsa stacioni i fundit do të jetë rreth rrotullimit në Universitetin e Evropës Juklindore në Tetovë. Lokacionet e qëndrimeve të autobusëve në qytet do të jenë bulevardi Liria para objektit të Interprometit, në drejtim ka qendra, më pas do të jetë edhe stacioni para qendrës për kulturë. Stacion tjetër ndalimi do të jetë edhe stacioni para gjykatës së Tetovës dhe përpara xhamisë së Larme. Më pas në këtë bulevard stacion për udhëtarët do të ketë edhe tek Ullëkryqi për në rrugën e Kodrës së Diellit, tek kompleksi Shqipat, tek thesa për në bulevardin Blagoje Toska, tek Ullëkryqi në bulevardin Blagoje Toska dhe përpara shkollës së mesme të Bujqësis, thonë nga komunet të Tetovës. Në ndërkohë, pas regjistrimit të ndërmarrjes do të hapet tenderi për furnizim autobus dhe ky proces pritet që deri në fund të vitit të përfundojë. Në ndërkohë, sipas autoriteteve të pushtetit lokal, pas secimit të ndërmarrjes pritet që të ndërtohen edhe objektet të mini stacioneve, pasi që vendet janë përcaktuar kohë më parë. Autobusët kanë disa vende ku ndalen, por edhe për furgonët mungojnë stacionet e vogla të mbuluara ku udhëtarët do të mund të qëndrojnë dhe presin autobusin apo furgonin. Nga komuna shtojnë se me themelimin e ndërmarrjes për transport do duhet që edhe kjo problematik të zgjidhet. Në ndërkohë, për dallim nga qyteti në rrugën Tetov-Jashins, pothuajse në të gjitha fshatrat ka mini staciona apo vende të mbuluara ku udhëtarët presin autobusin apo mjete tjera të transportit, të cilët të paktën nuk duhet të qëndrojnë jashtë kur ka rreshje atmosferike.